dhe Divit, kur domethënë një ndër arsyet që i kemi kur i gjetëm emrin, donim që të ishte kishte shumë kuptim emri, po edhe të ishte francez. Dhe Divin është domethënë hynor, po në frëngjisht shkruhet siç lexohet. Divin. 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 Edhe domethënë hynor. Ha babi. Po diçka që mund na ndash nga ky moment? Po janë ca momente, po të ishim Big Brother do i bënim, do i shikonin, po. Nga që Shiqir Zotit, e kemi pas moment privat atë moment, e kemi shijuar me njëri tjetër, le të themi. Dhe nuk është se mund të tregoj, ti do të tregosh një detaj zemër që mos ta ngelet peng. Jo, do të them vetëm një detaj që dashka. Pjesa e këngës është momentin e parë kur ne jemi takuar. Takimi jon i parë ever ka qenë rastësisht momenti që ne ishim duke pirë kafe. Visiani ti kishte ngelur në mendje kjo këngë dhe gjatë gjithë kohës e këndonte dhe me zë të lartë dhe më doj që të binte në sy dhe ishte vetëm kjo këngë gjatë gjithë asaj mbrëmje. Vetëm se këndoja skandal. Dhe, sigurisht. E këndoja shumë ma gjenaria, ma gjenë në trove në rria, më në mu të të bja, dhe mu e shqipë në ta fa fa, se të ka qësë dhja s'pjallet. Po besoj ti e ke ndjerë si kur. Po, po, unë ndjeja si Sajmir Pirku vetë. Isha një Sajmir Pirku në të momente.